0 pasi në minutën e parë është Delia Lisi, i cili ka lënë kryeqytetasit në avantaj. Kavajasit kanë rizikuar disa herë portën e Dinamos, por Lika ka qenë i pakalueshëm në pjesën e parë. Goli Gudjavit në minutën e 42 e ka çuar Dinamon në dhomat e zhveshjes me avantajin 2-0. Senegalezi e ka çuar rezultatin në 3-0 duke shfrytzuar të vetmin rast të Dinamos në pjesën e dytë. Pas golit, Dinamovitët janë tërhequr në mbrojtje dhe Besa ka mundur të shënojë golin e vetëm anë të krajës.